Presidenti Barack Obama priti sot të ftuarit dhe foli në mëngjesin kombëtar të lutjeve në Washington, një ceremoni që mbahet çdo vit dhe ku ishin të pranishëm dhe nën presidenti Joe Biden dhe zonja e parë Michelle Obama. Një anketë e re opinionit publik në Shtetet e Bashkuara tregon se 92% e votuesve amerikan mbështesin në masë dërmuese kontrollin e skaluarës kriminale të gjithë personave që duan të blejnë armë zjarri. Kandidati I presidentit Obama për postin e drejtorit të CIA-s, John Brennan, u tha senatorve që po analizojnë kandidaturën e tij se urdhrat për sulme me avion të telekomanduar kundër objekteve terroriste jepen në përputhje me standarde rigoroze. Java e modës në New York u hap me një sfilat me veshje në ngjyrë të kuqe për ndërgjegjësimin për sëmundjen e zemrës që u prezantua nga artist I njohur.